Kryuar jo partia për votat e PDS. O hyn parti për çfarë hyn zgjedhje? Për shkak se kanë ca pikpamje. I thon njerëzve për çfarë besojnë, si do japin taksat, si do luftojnë korrupsionin, sa vonë punë do t'i hapin. Kjo është fataliteti kësaj radhe. Në vend që bëjmë debat, tani, sa vonë punë hap secili, sa ka dështuar kjo qeveri për të hapur vende pune, për të bërë shëndetësin falas. Çfarë premton, kujtun, ky me taksa progresive i se bëri, si e ka favorizuar shtresën e pasur dhe si ka diskriminuar të varfrit e Shqipërisë, këto janë argumentat tona. Po doja na çojnë argument tjetër. Po doja tha, hajde zihemi, ka apo s'ka zgjedhje? Unë duhet bëj debat, ka apo s'ka një mënyrë për ta qeverisur Shqipërinë më mirë. Po doja ka hequr këtë argumenti dhe unë nuk kam çfarë bëj. Di pse? Se është ngopur për pushtet. Kurse në rastin ton, ne jemi komplet në një nivel tjetër më vezi. Unë edhe shumë njerëz tjerë që vinë rishta sto zgjedhje, në kuptimin e politikës fjalës, jo personal. Unë kam marr pjesë në 10 pal zgjedhje. Por ne duam i debat profesional, profesional, si qeveriset më mirë. Këta thonë, ka s'ka zgjedhje. Po, nuk dhe këtë debat thonë se nuk arrin të votohesh për atë që po. Shqipëria, pa opozit, dhe pa shumisë të partive në opozit, qofë të unë, qofë PD-ja, nuk ka rëndësi, që nuk hynë zgjedhje, është Shqipëria që thonë Edi Rama, është Shqipëria që duam. E ke parë që ka thënë, Shqipëria që duam, po, ju thashë që kjo favorizon Ramën, pse favorizon? Ta them, pra, ta them. Shqipëria që do Edi Rama, se kështu e ka parullën elektorale, Shqipëria që duam, e di kush është Shqipëria që do Edi Rama? Shqipëri pa opozit, Shqipëri me 100 ca mandate nga 120, Shqipëri në cilën ndron kushtetutën, e vë presidentin këtë doj, heq ministrin këtë doj, a mund të japin ne këtë mundësi këtë njeriu? Qoftë edhe për të mbrojtur Republikën, nga një grabitës kronik, i cili ka 25 vjet në pushtet dhe është simboli i kësaj republike të korruptuar, ne do të hyjmë zgjedhje. Nuk ka rëndësi shkojmë në opozitë apo jemi në qeveri. Kjo nuk ka fare rëndësi. Është koha për ta mbrojtur Republikën nga ky grabitës kronik. Dhe kushdo që e bën këtë, duke shkuar në zgjedhje, duke kufizuar këtë mundësinë për të grabitur gjithë Republikën, i ka bërë një nder këtij vendi. Dhe këto janë zgjedhje që luhen për këtë punë, nuk janë zgjedhje që luhen për të shkuar në qeveri apo për të shkuar në opozitë. Zgjedhjet luhen këtë radhë, pra bëhen për të mbrojtur Republikën tonë nga një grabitës që mund të marrë çdo pushtet, masi mori çdo pushtet financiar në këto 20 vjetet e fundit që është nga viti 98 në pushtet Edi Rama. Ka marrë çdo pushtet financiar, do i lënë pushtetin kushtetues. Është e pamundur, nuk do ta bëjmë këtë gabim, kushdo qofshim ne. Prandaj e them PD-s duhet hyrë zgjedhje me çdo kusht. Duhet mbrojmë sistemin nga një njerëz që do ta gllabrojë atë. E kanë parë Turqi çfarë ndodhi? Çfarë ndodhi në Turqi? Ajo që ndodhi në Turqi, mos kujtoni se nuk vjen këtu, është e sigurt. Vjen këtu ajo flamë. Vjen flama për ta marrë pushtetin çfarë ndodhi në Rusi, në Turqi, në Serbi. Kjo është një flamë që nuk vjen. Evropa s'e mbron dot, është më e dobët, ne s'do ta lejojmë vet. Ti japim Shqipërinë njëri u dorë.